Më thartë, si të duket kjo marveshje? Marveshje zemre me një raport me një miqësi strategjike, ka thënë ndërtjera Rama sot. Si që kam thënë dhe që prej nëntorit, kjo është një marveshje personale, pra është personale mes dy personave që u takuan verë, biseduan jashtë transparencës publike dhe në nëntor e lançuan zyrtarisht. Është një marveshje që ka gjetur kundërshti jo vetëm në Shqipëri, po dhe në Itali, sepse ka dhe atje akoma gjykata e drejtave të njerëzit, a do ndodhi, s'do ndodhi. Dhe mbi të gjitha është një marveshje elektorale. Unë vetë kur isha në rastisa 3 ditë pas marveshjes që u lançuan në nëntor, isha në Rom në një forum ndërkombëtar ku takova dhe Antonio Tajanin. Dhe tekstualisht ja kam thënë që kjo po bëhet për arsye elektorale, por dhe nëse ndodh që mund të bëhet, kjo do krijojë një lehtë. Për arsye elektorale për Shqipërinë, për Italinë. Për Italinë, se është premtimi elektoral i Giorgia Meloni që unë do e zgjidh, do filloj do jap një zgjidhje. Kuptohet që kjo nuk zgjidh fare, sepse 3.000 që do jenë këtu apo 36.000 vitë, si do që tjetë janë numër shumë i vogël me krizën që ndodhet në Lampedusa. Dhe pa tjetër kjo ka dhe pikpyetjet e saj se mund krijoj dhe një trafik njërzor dhe më të kollajt për mafje në ndër brigjesh, pra si në brigjet andej, si në brigjet tej, për të transportuar ilegalisht për sëri refugjatët, pra është më kollajt shkosh nga Patoku në veri të Italisë, sa nga Lampedusa në veri të Italisë. Se fund ditës ata në kamp ishin dhe në Lampedusa, kështu nuk është zgjidhja. Mund të shojmë pak nga pikpamja zgjidhje, Anglia mund të këtë zgjidhur pakës më mirë nga analogistike që i fluturon në Ruanda dhe bëhet përsëri shumë e shtrejnët për dikë që të rikthehet në Angli përsëri. Ndërko, duke e sjellë në Shqipëri është thjesht një ping-pong. Por unë jam kundër asaj që thotë Zoti Leka që shqiptarët kanë qenë refugjat dhe duhet mos të kundërshtojnë gjërat të tila.